Nadisha Ali është një refugjat i cili si shumë të tjerë gjatë vitit 2015 ka ardhur në Maqedoni përmes tragedit. Ai fillimisht është ndalur në Greqi, ndërkohë që aktualisht është duke qëndruar në kampin e refugjatëve në Tabanos. Historinë e tij ai paraqiti në pazarin humanitar i cili u organizua në Qarshin e Vjetër. 17 vjeçari nuk harroi të faleminderonte të gjithë ata që e kanë ndihmuar gjithë kësaj kohe, por i trishtuar kujton se jeta përgjatë atij rrugtimi ishte shumë e vështirë dhe nuk dije nëse do arrinin bregun. Kur erdhët këtu dhe kur e lëshuat Pakistanin? Ne erdhëm këtu para një viti. Cili ishte vendi i parë që u ndalët? Fillimisht ne u ndalëm në Greqi dhe më pas erdhëm këtu. A ishte i vështira i udhëtim? Çfarë mendonit në atë momente? Është shumë e vështirë, pasi ti e 50% jetë dhe 50% vdekje. Është shumë e vështirë. Kur erdhët këtu në Maqedoni, ku shkuat fillimisht? Fillimisht ne kaluam kufirin, pastaj shkuam në Tabanos dhe tani momentalisht jetojmë në kampin në Visbegov. A ke shokë këtu në Maqedoni? A ke shëtitur vendin? Po, kam shumë shoqëri. E kam vizituar vendin disa herë së bashku me rojtarin tim, i cili është shumë i mirë. A keni informacione për Pakistanin? Dëshironi të ktheheni përsëri atje? Jo, nuk mendoj të kthehem ndonjëherë atje. Pra, nuk do të kthehesh asnjëherë atje? Jo, kurrë. A planifikon të shkosh në ndonjë vend tjetër apo do të qëndrosh këtu në Maqedoni? Do jetoj në Maqedoni. Dua që të shkoj në një shkollë dhe më pas të kem dhe një punë. Të mungon Pakistani? Më mungon familja ime, më mungon Pakistani, por nuk është problem, nuk dua të shkoj atje. Pazari humanitar që u mbaj në ambientet e Sulian, u organizua nga shoqata Otforne na Porta La Strada, e cila shfaq objekte dhe materiale të përgatitura nga vetë refugjatët në kampet e qëndrimit. Ata gjatë gjithë kësaj periudhe kanë patur trajnime për të kaluar tronditjen dhe shqetësimet që kanë patur. Me duart e tyre ata kanë përgatitur vazo, piktura, bizilik, por edhe sende tjera. Zdravo. Përshëndetje, erdha unë, çfarë kemi këtu? Si që shikoni këtu kemi punime të ndryshme që janë punuar në kampin tranzit në Tabanos. Si që mund të shikoni, këtu kemi lloj të ndryshme të byshet e rive të cilat janë të punuar nga duart e grave që qëndrojnë atë kamp. Kemi maskat të cilat janë pjesë punëtorive kreative që janë bërë së bashku me Otforne na Porta në kampin tranzitor. Këto maska janë të punuara nga fëmijët, kashishe të ndryshme të zbukuruara filxhane dhe të tjera. Maskat janë zbukuruara nga deca, Razlishni ukrës... Pra, këto janë realizuar nga vetë refugjatët, po nga vetë ato. Po këtë qishe e din kush mund ta këtë realizuar? Konkretisht nuk e di, por kjo është punuar nga një grua, është një qishe e zbukuruar. Mirë, do kalu tani te kolegja. Do të pyes diçka, a din kush e ka realizuar këtë ose diçka tjetër të ngjashme? Këtë maskë ka bërë nga fëmijët në kampin në Tabanos. Këtë maskë personalisht e ka bërë Hasniv. Ja ku është shënuar edhe këtu, e shikoni? Dite ku është të bëshë prisut në kanaz vë kampot, momental në e vë Srbja. Dali ma te kontakti së ovje be galci? A mba një kontakte ma ato refugja që ikin dhe nuk qëndrojnë më në Maqedoni? Ima me grupa në be galci ku është... Momentalisht është një grup refugjatës që ka nikur në Greqi. Ato ishin rreth 40 persona dhe ne kemi ende kontakte me ta. Kjo është një gjë e mirë, po këtë kush e ka realizuar? Kjo është realizuar në kampin e qëndrimit në Visbeg, pra nga fëmijët që qëndrojnë aty, pasi që jemi të ndarë në Tabanoc, Visbeg dhe Gjevgjeli. Dhe të pyes edhe për këto nëse kendo një informacion. Këto janë bërë nga gratë në kampin e Tabanocit, varës e cila është punuar nga gratë që vazhdojnë të jenë këto. A janë shitur shumë? A janë njërzit e interesuar për këtë gjëra? Janë të interesuar pasi si që shikoni, vizitojnë shpesh dhe janë duke blerë gjëra. Shumë faleminderit.
Në këtë pazar ishin të pranishëm edhe trupa diplomatike, ambasadori Amerikës në Maqedoni, përfaqësues nga ambasada britanike dhe të tjerë. Nuk mund të mungonte edhe Veronique Garrett, e cila ka punuar gjatë gjithë kësaj kohe me refugjatët. Zonja Garrett thot se puna me këtë njerëz e ka frymëzuar shumë dhe i ka dhënë një horizont tjetër për jetën. Kur filluat që të punoni dhe të jeni volontër me refugjatët? Unë fillova gjatë muajit gusht në vitin 2015 në Gjevgjeli. Kur shkuat në atë kamp, cile ishe gjëja e parë që menduat kur pata të njerës? Në ditër e parë që arrita, fillimisht u ndala në shkop, isha shumë nervoze. Nuk isha bërë një gjë të tillë më parë, pastaj shkuam në kamp dhe pam një radhë të gjatë refugjatësh. Unë mendova se ato do jenë në gjendje shumë të rëndë dhe të trishtuar, por ata ishin shumë entuziast dhe të lumtur. Dhe unë në mahnita se sa të fort mund të jenë këto njerës. Cilat ishin fjalet e para që ata ju than ju? Nuk më kujtohen ndonjë fjalë konkrete, por ata ishin shumë të lumtur dhe na falënderonin që ishim duke i ndihmuar. Ata ishin shumë mirënjohës dhe shumë pozitiv. A mund të përmeni në një ngjarje të lumtur që keni përjetuar atje? Ka pasur shumë histori të gëzueshme atje, por ajo që do mbahet mend është lindja e një fëmije në atë kamp. Kështu që të gjithë për një moment i harruan hallet dhe problemet e tyre. Një jetë e re kishte lindur dhe gjithë kampi u bë bashk për të festuar. A do të vazhdoni të punoni ende me to? Unë punova në kampe të ndryshme. Tani vazhdoj të punoj në Tabanoc, si një mësuese e gjuhës angleze. Në pazarin humanitar, të gjithë të pranishmit patën mundësi që të shijojnë dhe tingull muzike, shumë për tyre me temë për refugjatët.